Nuk kam asnjë koment lidhur me çfarë ndodh në fushën e Partisë Demokratike, por di të them që nëse ndeshim mbledhur humoristët dhe satiristët e gjithë këtij vendi që të shkruanin një pjesë me shumë seri për se si Partia Demokratike mund të kalandiset në një objekt realisht keqardhje, por edhe humor i zi, është ajo që po ndodh sot në Partinë Demokratike. Zoti Rama, edhe një pyetje në lidhje me vettingun e politikanëve sot në një deklaratë, komisioni